Jetosh duke lypur është ndruar në një mënyrë jetese, veçanërisht për komunitetin rom dhe ato egjiptian. Mungesa e ardhurave ekonomike i detyron këta familjar që çdo ditë të shtrinë dorën për të kërkuar lëmosh. Por pamja që shihni ofron edhe një tjetër realitet, i cili ndoshta nuk njihet nga të gjithë. Jo më larg se sa ditën e sotme, disa prej tyre zbritën nga kjo makinë në qendër të qytetit për të kryer ritualin që i mundson jetesën. Pa më huar vështirësitë me të cilat përballen çdo ditë këto familje, kjo situatë të bën të reflektosh, jo vetëm mbi varfërinë të skajshme, po edhe zgjedhjet për të siguruar jetesën në Durres dhe jo vetëm.